Në Shqipëri, mjaft qytetarë janë përballur që prej fillimit të këtij viti me një rritje të çmimit të sigurimit të detyrueshëm të automjeteve. Dy prej tyre i konfirmuan zërit Amerikës se sigurimi i automjetit këtë vit ju kushtoi gati 10 dhe 15% më shumë se një vit më parë. Një ligj i miratuar në vitin 2021 për sigurimin e detyrueshëm në sektorin e transportit solli një qasje tjetër në këtë fushë, duke i lënë hapësirë autoritetit të mbikëqyrjes financiare të përpilojë një rregullore të re në shtator të vitit 2023, që shton ndjeshëm faktorët e riskut në përllogëritjen e primit të sigurimit. Më herët merreshin në konsiderat fuqia motorike e automjetit dhe viti i prodhimit, ndërsa që prej 1 janarit të këtij viti janë shtuar disa faktorë të tjerë risku, si mosha e të siguruarit, eksperienca në drejtimin e mjetit motorik, përdorimi i mjetit nga një subjekt apo individ dhe qarku i regjistrimit të mjetit. Por rregulloria e re nuk merr në konsiderat, të paktën deri në vitin 2026, historikun e dëmit, që e ul çmimin për atë që s'ka kryer shkelje dhe e kundërta për atë që ka kryer shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Në përgjigjen me shkrim, autoriteti i mbikëqyrjes financiare sqaroi se hyrja në fuqi e këtij përkufizimi është shtyrë me qëllim që publiku të njihet me këtë element të ri të parashikimit ligjor. Ky parim është thelbësor pasi individët duhet të kenë mundësinë të njihen me normat ligjore dhe të planifikojnë veprimet e tyre në përputhje me ligjin, i cili duhet të jetë i qartë, i qëndrueshëm dhe i parashikueshëm. Nisur nga ky parim, si dhe mundësisë të drejtuesve të mjeteve për ndërgjegjësim dhe disiplinim gjatë përdorimit të mjetit, kjo rregullore nuk ka fuqi pravavepruese për sa i përket historikut të dëmeve të ndodhura para hyrjes në fuqi të saj. Autoriteti i mbikëqyrjes financiare shpjegoi gjithashtu se metodologjia e zbatuar për faktorin e riskut, historiku i dëmeve, ndryshon nga një vend në një tjetër në bazë të karakteristikave të tregut të sigurimeve, duke nënvizuar rëndësinë e ekuilibrit financiar të këtij tregu. E rëndësishme është që me zbatimin e këtij faktori të ruhet ekuilibri tekniko-financiar në nivel portofoli për linjën e biznesit ku aplikohet. Për sa i përket tregut të sigurimeve në Shqipëri, portofoli të autoveturave, historiku i dëmeve që merren në konsiderat është deri në 3 vite, sikurse përllogaritet me metoda aktuariale dhe i bazuar edhe në rekomandimet e Bankës Botërore. Byroja Shqiptare e Sigurimit i konfirmoi zërit Amerikës se rritja mesatare e çmimit është 3% në total. Kryetari i asamblesë së kësaj byroje, Kadri Morina, tha se prej 3 dekadash çmimet në tregun e sigurimeve thuajse nuk kanë ndryshuar, ndërkohë që sigurimi i shëndetit për mjetet motorike është rritur ndjeshëm që prej vitit 2021. Gjithashtu, siç shpreh zoti Morina, janë rritur edhe vlerat e dëmeve nga aksidentet gjatë viteve të fundit me gati 40%. Për shembull, ju e dini se si janë shkuar çmimet e hekurit, zakonisht në Llomarina janë makina që riparohen. Pra, vetëm niveli i rritjes së dëmeve ka shkuar në 40%. Pjesa kryesore e publikut kanë çmimet aq sa kanë pas dhe më poshtë. Kurse kategoritë, sipas kubikazhit, sipas vjetërsisë, sipas qarqeve, sipas vjetërsisë së makinës, kanë pësuar një trend rritje të vogël, ku i gjithë tregu sigurime përfundon në 3%. Ti që ke një makinë 1500 kubik që tu ka ullë, por një makinë të madhe që është 400 mijë, ju ka rritë ndofta edhe 20%. Por ne flasim për shtresën e gjerë të publikut. Tregu i sigurimeve në mjaft raste ka qenë në shënjestër të kritikave se funksionon mbi bazën e marrëveshjeve të ndaluara, ku kompani që zotrojnë tregun fiksojnë çmime duke penguar konkurrencën dhe dëmtuar konsumatorin. Një shqetësim të tillë e ndau me zërin e Amerikës deputeti socialist Erion Braçe. Po flasim për një treg që funksionon në bazë të një marrëveshje të ndaluar. Autoriteti i konkurrencës në këtë rast është për të garantuar konkurrencë efektive në treg, qoftë përmes verifikimeve të vazhdueshme etj. Me radhë dhe natyrisht penalizime në rastin e marrëveshjeve të ndaluara. Autoriteti i mbikëqyrjes financiare, pra në tregun e sigurimeve, duhet garantojë rregulla që sillin konkurrencë, hyrje, licencime që sillin dhe shtojnë konkurrencën. Autoriteti i mbikëqyrjes financiare i pyetur mbi këto shqetësime tha se sipas ligjit nuk është në tagrin e tij çështja e konkurrencës së lirë në tregun e sigurimeve, ndërsa autoriteti i konkurrencës i tha zërit Amerikës se gjatë viteve të fundit ka vlerësuar marrëveshjet në tregun e sigurimeve duke dhënë rekomandimet përkatëse kur e ka parë të arsyeshme. Ky autoritet sqaron se nuk ka evidentuar problematika të cilat shtrembërojnë konkurrencën, pasi në të kundërt do të kishte ndërmarrë veprimet përkatëse ligjore. Këto tregje mbeten nën monitorim të vazhdueshëm, thot ky institucion në përgjigjen me shkrim.
Nga ana tjetër, kryetari i Asamblesë së Byros Shqiptare të Sigurimit Kadri Morina i rrëzoi aludimet për marrëveshje të ndaluara mes kompanive dhe konfirmoi se konkurenca në treg është e fortë. Konkurenca është të mërshme, si çdo treg tjetër. Është të mërshme. Neve në konqedon nga herë ku na vjen klienti thotë, "Aman ma ul 2000 lekë, se ma ka dhënë 2000 lekë tjetër ma lirë." Është konkurrencë, është tregu lirë. Zëri i Amerikës kreu një vëzhgim në 6 prej 8 kompanive të sigurimit që operojnë në treg. Për të njëjtin automjet, çmimi fillestar i ofruar prej tyre varion nga 205.000 deri në 216.000 lekë të vjetra në varësi të kompanive. Megjithatë, në negociata kompanitë ofruan ulje nga 5 deri në 16.000 lekë dhe çmimi zbriti në 3 kompani 200.000 lekë, në 2 205.000 dhe në një tjetër 210.000 lekë të vjetra. Rregulloria e re e Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare për përcaktimin e faktorëve të riskut që përfshihen në përllogaritin e primit për produktet e sigurimit të detyrueshëm në sektorin e transportit po shoqërohet me mjaft diskutime. Ky është viti i parë i aplikimit, ndaj dhe kalkulimet e plota apo ndikimi i saj në sigurinë rrugore, sipas ekspertëve, i takojnë së ardhmes. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.